Lufta në Ukrainë nisi me Krimenë dhe duhet të mbyllet me çlirimin e Krimesë. Janë fjalët e presidentit Volodymyr Zelensky në ditën kur një seri shpërthimesh goditën një bazë ajrore ruse në ishullin e aneksuar duke vrarë një person. Zelensky nuk i përmendi shpërthimet, por tha se Krimea është e Ukrainës dhe se nuk do të hishnin kur dorë prej saj. Bazhaj zdorovje. Të dashur Ukrainas, sot vëmendja e shtuar është përqendruar te Krimea, dhe kjo është e drejtë pasi Krimea është e jona dhe nuk do të heqim kurrë dorë prej saj. Kjo luftë e Rusisë kundër Ukrainës dhe të gjithë Evropës së lirë nisi në Krime dhe duhet të mbyllet atje përmes çlirimit të gadishullit. Rusiska vina proti Ukrainë. Të martën një seri shpërthime shtronditën bazën ushtarake të Sakit pranë Novo Fedorivka në perëndim të Krimesë, një zonë turistike preferuar nga rusët. Baza ajrore është përdorur nga Rusia për të shënjestruar objektiv të thellë brenda Ukrainës. Pamje në mediat sociale treguan plazhistët teksa vraponin në momentin që dëgjuan shpërthimet, të cilat sipas dëshmitarve ishin plot 12. Ministria e Mbrojtjes në Rusi këmbgul se nuk bëhet fjalë për një sulm, por për një incident i shkaktuar nga shpërthimi i municioneve. Gjithashtu autoritetet në Ukrainë mohuan që forcat e Kievit qëndronin pas ngjarjes. Çdo sulm në Krimenë nga Ukraina do të konsideroj si shumë i rëndë nga Moska, e cila muajin e kaluar paralajmëroi se nëse kjo do të ndodhte, për Ukrainën do të vinte dita e gjykimit. Sa ka zyrtarët Ukrainës thanë se 11 persona ishin vrarë gjatë natës, si pasojë sulmeve ruse në qytetin e Nikopol, në rajonin qendror të Dnipropetrovsk dhe një tjetër në ato jugor të Zaporizhzhas.